Kavalli është një ndër instrumentet më të rrëheqës dhe i takon në fondit art të trashëgimisë kulturore shqiptare, si dhe një dokument i rëndësishëm i muzikës instrumentale polifonike shqiptare në mi vjeçarin e parë para i reson. Në vizitën tonë që bëm në Prishtinë, ku takuam me mjeshtrin e instrumenteve frymore Shaqir Hoti, ne biseduam për këtë instrument të vjetër i cili vjen më një herë pra pas gjethit, i cili është pikur nga shqiptarët e kohëve të lashta, dhe gjithashtu ai na përcjelli tingujt e përmadhshëm të këtij instrumenti dhe mallëngjyes në shoqërimin e gjatë bisedës që zhvilluam për këtë instrument. Vllai këti, apo mota këti, shumë i thonë, të kavalli ka tashe probleme tjere janë, sepse aja është shumë i gjatë, si dhe mështë problem ka qenë përnimi ti, shpurja ti për ti. Kryesisht dhe në sa shko gjatësia ti? Aja është shumë i gjatë, shumë kërë i gjatë. Këtu është e dalimi, mirë po, si mësë mëndimit e shumë muzikologëve, edhe ky është shumë i vjetër në treva tonë, sepse është i njëjtë, i ngjajshëm. Dallimi është vetëm mes vrimave. Sa vrima ka? Të fylli madhe, Ramadan Sokoli e qunë shkëllqyshëm fylli madhe, i ka 8 vrima, 7 i ka sipër, edhe 1 i ka 9. Kurse ky ka vetëm 6. Dhe cili është dallimi? Dallimi është si instrument. Te këta instrumente, që po marr një pak më shkoj më pa më lehtë. Kjo është pak më gjatë. Edhe tani gjatësia të më varet kush sa don me lçu. Pra kjo është punu për një zhanër tjetër, sidomos të zëri i këngëtarëve, pra i femrave. Kurse ka dhe tjerë, dëllimi është ashtë vrimat, se këj ka 7 të sipri, këj ka vetëm 6. Këj nuk lunaj rol shpurja këti, masa pa tjetër, po qëtu mundet dhe më këput. Këto tjerë e ka vetëm dekar, nuk lunaj. Edhe një e ka 9. Kështu që këj ka 8 vrima, e këj i ka vetëm 6. Dallimi tani është se ky këtu ka kromatik. Më thoni ka gjymë stingujt. A ky i ka thirret një shkollë muzikore, pra ka diatonikën, pra e lun vetëm minori natural. E kyt e lun edhe atë harmonik. Këtu është ai dallimi. Njën mes njërës atjet. Dhe ky instrument, ky kavalli, është lujt vetëm noda të burrave, edhe... Atër të nëqëroni, faksa pasi që ceket, se qëfar në kupton të kjo, oda burrave? Po, pra oda burrave, gati në përse cilë një fshat, ju shpi për shpi, po një prej, shemë një prej një lagja, ma halësit, në lagja ma, që ka qenë pak ma... që ka pasë një pak më të madhe, aje ka pasë odën dhe pra të lagje ka qenë oda e burrave, ku janë majtë gjitha të bimet, si për darsma, si për mërët, si për gjithë gjonë në odë burrave, bile dimrit, gjatë stines dimrit, gjatë hëthë thuj 6 muj verë, 6 muj dimën, nëse mungon dikush një natë në todë, duke me dhanë bukur përgjësi, ku ishe, pëse së dole, atjera. Këtu ka qenë, oda ka qenë e përhapënë, së do mështë të troje tonë. Na kemi pas kullën, ka qenë kështu përnume asaj kohën me gurë, me ato frëngjit, me ashtë, ala pës nuk përmojnë, si duhen, sepse ta ne kemi bo salone, pra këtu është dallimi kavalli, apo ma mje të thajmë fylli madhë, fylli vogël. Dhe mund të ndëgjojmë do një tingull, se
Tash tingull është dallimi. E karakteristike këtë në është se tingulli fitohet më në buzëve. Dhe këtu gjithmonë njëhet një lloj fryme bashkë me tingullin. Do të luaj një melodi me Nicole Nikprelin, kemi marrë pjesë në për shumë koncerte me këtë këngë. Ta një këfyll, ka edhe rezistën tjetër. Më thëmë të shemi për një oktavë më naltë. Për që ata edhe është kështu në pamje duket të thjeshtë, mirë po shumë i zhvillu, melodikisht është shumë i mirë. Pra kjo është fylli shokës me këta tinguj. Kavalli, apo fylli mall, tani ka 8 vrimë, 7 sipër, një këtu, ka ndryshon darë, po një ka gjymë stinguit, dhe i ka mundësit pak matë mira, për mi kape atë sekundën e të prume që këj mund të rogë, për e rogë si thojnë me hili, jo bashkë sakt ku duhet, kurse kjo është shumë i sakt. Kjo është aja sekunda të prume, kurse roka dhe diatoniken. Instrument konsiderohet si pjesë rëndësishme e kulturës muzikore tradicionale shqiptare. Kavalli i paraqet një ndër format më të hershme të polifonisë instrumentale. Këtë fakt e vërteton dokumenti arkeomuzikologjik i shekullit 5 para erës sonë përmes një brazilievi, i zbuluar në territorë shqiptare i cili pasqyron qartë një instrument të dyfisht në përmasat dhe tiparet arkeologjike të kavallit. Ky instrument është mjaft i frekuentuar edhe në territorin e Malësisë dhe këtë po e përcjellin edhe disa vende të tan, një ndër ta është instrumentisti i dalluar Shtjefen Ujkaj. Unë
si fëmijë i lindon në një natyrë mazepse, në një ambient të mrekullueshëm në luginën e Cemit, vetë ambienti ku linda Laurita është, domethënë, determinant e frymëzimit dhe përjetimit tim të këtyne tingujve, të këtyne instrumenteve që përlojnë këta tinguj mazepës që kanë të bajnë edhe me fenomenologi natyrore, me fish klima, me gurgullim ujt, me cicërim e zojsh, me thirma, me jehonat shkambivet, me, me zerat, jehonat e zereve të barive të njerëzve. E gjithë kjo e banë, do më thanë, një mori zerash, tingujsh, dhe muzikor, ndoshta paramuzikor, edhe muzikor, të cilat lanë në mbres, dhe një përshtypje në shpirtin, veçantisht të fëmijut. Edhe unë, si fëmi i përqafova këto fenomenet natyrës, pastaj duhet them se dhe baba im i ka ra fyllit, në vërtet i kanë ra shumë njërës nga zona ime, jo vetëm nga zona Trishit, po nga gjithë Malësia, duhet përmeni për shembull Nikol Prak Ujka, Gasha i cila ka kavalist fylltar i Patej Kalushëm, aq mirë i ka ra, sa që i thonë Nizamt, kur i ka ra Kolla, Nizamt i kanë hik, kanë ba pauz, kanë ba pushim, me ndëgjua, me kureshtje, interpretivin e Kolla Preks. Unë si fëmija kam fillua fillimisht me lusnikën një këpredaj, me një shoktimin, me cilim janë linder dhe rritë aty në ambientin e Cemit, edhe aja është pikrisht një pikot për kujks, edhe baba im ishte fylltar, dhe më thonë kështu që e kom edhe genetikisht një pasion të rashiguar, apo ndoshtë edhe talent, frymëzim gjithë sesi. Para ndoshta jo plot dy dekadash, në një takim me një të moshuar, këllmendas. Tu i bisedua unë, si fmi, tu i thonë që ndigjosha disa zera, disa fej, të mrakulluash të barive e këllmendas që i binë të murlani atejnë nga pjeshtë e nemuna, në cemin e trieshit, thotë, dhe gjoni i pështani. Po unë jam, ja i thot që i kam ra fyllit kër i ka t'i fmi. Kështu që, fillimisht, unë si fmi e roka këtë instrument, edhe nana ime dhe baba i zjetën një fyll, nërë një nastjen të shpis, të drit pas të argjës tim. Ma lau nana atë fyll, me mulin Cemit e me një qara pleshit, babajin pësohu diqka sa pak, edhe ashtu fillova me interpretua fillin. Pas taj në shosnin kulturartistike Besa, si në zonë si klasë 5 shkollës fillore, e në vazhdimësi, du më thënë, 5 dekada, gjithmoni kom interpretua fillit, kavalit, po thvoj gati të zjetë instrumenteve të firmorë, po kryesisht fyllit, bëllbilleve të në përcjelen, muzikore të valëve të kështu që jam kanë një instrumentist i vyëshëm, dhe më thënë edhe i përdorshim në gjdo aspekte, si në interpretim solo, si në interpretime me duet, tërcet, kvartet, me tjerë fylltarë, po kavalistë të shësërisë, si në orkestrin burimore të Shaka Abesa, si në orkestrin në përcjelen e valëve të ose në thurin e dhe dushtrimin e valëve të kupton, por gjithësësi në valë, kur s'kam muj me valëzua për arsye se, ma është dasht me interpretua, ndoshtë edhe koma përgjithësia të kujra në sinë kopat, apo ritmi, apo kërcimet, apo simetria e valës e kështu me radhë. Pastaj, kom marrë pjesë në shumë shoqëri, por fillim ishte edhe tani, jam ka gjithë mund që është një kulturë artistike Besa, kam marrë pjesë në disa festivale,
mirë, lokale, rajonale, kombëtare, ndërkombëtare. Për shembull, këtu atë që para dy vitesh, mora burat në Sira, psovi instrumentisti më i mirë në festivalin ndërkombëtar në Guci. Kam marrë pjesë me instrumentist më të mirë që është një zbesa në festivalin Europian të multi-instrumentalistëve në Pequj të Hungarisë, kur i të Pequj, do më thënë, si kryeqendër etnokulturore e vitit, sa ashtu e kanë veturne me rralë, bile atër aqë lame për shtu i pjesa që shumë etnomuzikolog, do më thënë, të disa shteteve të Europian e metën, tash nuk ashtë munges modestie, të thëmë, metën të habitun, për shemull, si interpretoshim nevet. Do më thënë, interpretoshim pothuaj të gjithë gjinit e vegleve populore, si multi-instrumentist. Aty i në gajdegji, aty i në mjeshtër me bobla, apo me buri, apo me brina, si më jepa. Ele, duhet thëmë, me plot dinitet dhe knatësi që kem lani përshtypje të erë zakonshme. Bile, unë nuk e përdorë shabrin. Ishin disa hungarez, zerman, austriak të cilë të përdorëshin, edhe unë thëmë, a mund të aprovoj? Po, thëmë, pëse jo? Edhe unë aqë me aqë kapacitet, i rrash sa aqë me të nëhabitun. Pse? Pse unë e kam kapacitetin e frymës? Jam ju shtrum me instrumentet firmuar, me kavala, me fej, me këta kupton, kështu që aj kapacitet, ataj lahabitun, do me thonë, me aqë tinglim, me aqë nalësit zanit që interpretova një instrument, një bobel, që janë shtë instrument paramuzikor. Kur i përmendim këta, fillimisht ju thati instrumentet firmuar. Instrumentet firmuar janë një ndër kategori, një ndër kategori, prej 4 kategorive të, prej 4 zinive të instrumenteve të popullor, apo të vegleve popullore. E kemë edhe kategorin e 5, të maja si 9 kategori. A të janë, për shemëllu, instrumentet aerofon, kordofon, membranofon, dhe ideofon. Po janë edhe mirlitonet, të cilë shkojnë si 9 zini e ideofon vetë. Këta instrumentet aerofon, në mënësi duhet të thajmë krenar, të thëmë se i kem të gjitha këto instrumente. Edhe malësia e male. Në përgjithsi ka pasur, edhe ka instrumentist të mrekullueshëm. Prapë thëmë jem krenar, sa instrumentist të mirë që ka malësia, në të gjitha këto gjini, ka edhe tani, edhe njërë të shkolluar me akademi, si për shemë dhe kemë, Profesor Luiz de Dukaj, etnolog, i cila shumë aktiv, dhe më thënë, edhe ka jo vetëm si edukator, apo si mësim lanës, por a i ka edhe një pasion veçantisht edhe për etnokulturë, etnologi, edhe për instrumenta popullor. Ka shumë për shtirë, për shemull, popoj për mes ta që kanë akademinë atër ashtë një talenti mrekullueshëm. Agron Plumaj, atër e kem një Kristian Bojaj me akademi, ndoshtë edhe tjere tjere. Kem edhe tri, për shumë një Deanicaj me violin, kem shumë edhe tri të cilë i rokin edhe i zotrojnë instrumentat modern, muzikor. Se unë njëherë pej një njeriu bosh, më fa një sanshtë fjallë ofenduese, e tjeve se kite pa një shprejhje ndajmet që unë interpretoj dhe merem me disa gjana demode. Janë të vjetra, të para vjetra, kupton, edhe në të mënyraj, ndoshta nuk ka pa një kapacitet di, nuk e rezonanse, kuptimi ti është kufizume. Se kjo është etnokultura. Etnokultura jonë, se në film ishte, në këtu filojmë dhe këtu mërojmë, do më thënë. Këtu është fjalla, fabula është për malsin tonë, edhe mazion, në rafshin kumëtar, edhe internacional. Por do të thëmë këta, për shumë malsia i ka, të gjithë instrumentat, të gjithë azimivet. Se, këtë kategorizimin e kanë bërë për shemëll Karl Maria von Hohenbacher dhe Kurt Sachs, etnomuzikë këtë e njoftun, të cilët, këj kategorizim e lësot e kësa i dite, është
e pranuame, do më thanë, po thuajnë krejt rozullin si kategorizim i veglave populore. E tash veglat muzikore, moderne, janë diçka tjetër. Po të gjitha lindin dhe krejt muzika, interpretimi instrumental, lind pej instrumentet populore. Deri te përdorimi i semplerve, deri te përdorimi i organove, ti efekteve të ndryshme kupton, të cilët prolojnë zera artificial, por këte e në zera natyrorë, këte e zera, këte e në tinguj, këto janë jone, këto janë zera të virgjera, autentike, njeriu të cilat i ka ban, njeriu i ka shpik njeriu, me virtuositetin e vetë, me pasionin e vetë, me vullnetin e vetë, edhe me dashurin, ndaj interpretimit, ndaj tingullit, ndaj zanit, ndaj muzikës në përgjithësi. Kur është kavalli në pyetje, në krejt rafshin kombëtar përdoret si kavall, edhe quhet kavall. Etimologjikisht është turcizm, kavall, apo ndoshta arabo-persiane. Në rafshin kombëtar, mas shumëtit përdoret si fyll. Edhe fyll, fjalla fyll, unë jam kategorik, por unë si etnomuzicien apo folklorist amator. Që vetë emërtimi i fyllit është Shqip. Pse Shqip? Pse është onomatopoizm? E ka ale germen y. Edhe onomatopoizm se, do me thënë, përshkrua interpretimin edhe mënyrën e interpretimit edhe zerin të cilin e prodhon kjo instrument. Labial, aerofon, fy, fyll, fyll, frym, fyll. Tash e kanë për shembull dhe popujt gjerman, flyer, flyt. Disa etnë muzicient të ndojnë të thonë që preardhin e kapej flyte, flyt, klauta. Por, kënë është fyll, edhe përdoret si fylli, theli, fylltari, felagjiu, kavalisti, ka shumë për shembull emërtime, por në rafshin kombëtar ma shumë një fyll. Megjithse, në rafshin internacional quhet kavall, por edhe në rafshin kombëtar quhet kavall. Se, thaç, për këtë kavallin e madh për shembull që është i zonës së mokrës së peshkopis, i intonuam, jashtëzakonisht, kë është kaval. Kë, nga e njajta zonë e Dibërës është kë kaval drunit. Me këtë shkop i cilë është një sigures për mos më u deformua, mos më u thyë. Për shemë, drunit. Por kemi në këtu fejt latonit. I kam fejt latonit të cilët janë karakteristik për malsin e mishkodrës. Mas shumë të. I kellen tjera zona. Mos të jam unë lokalist për shembull, unë mos të shprehem ashtu. Por, ky fyll latonit, me singot apo latonit, është i vjetër edhe është ka jetua edhe ka mbijetua mas shumëtit anëmalsi. Ndoshta është edhe i determinum me nëlsin e zanit, me një nevoj shpirtërore të instrumentistit të bariut për këtë nëlsi, me tri nëlsi, me tri shkallë të cilat i prolon tri zone, dhe më thënë poshtë, mesin edhe me zonë shpërthyës, të lartë, dhe më thënë që i përdorin bariu. Barit, për shemull, një fylli t'il, bariu, ka muj me interpretua pej një malit, edhe me undesua një mal tjetër. Nuk ashtë prallë, por ashtë e sakt, legjend të kolpën e kujka i ka rënë buzat me këtë fyllit, thonë, Bareshat apo Çobaneshat në Brinjat Bukovicit i kanë këndua kur ka afrim Mullani. Se kjo e ka një tonalitet mrekullueshëm, një fishkëllim shumë depërtues, do më thanë, natyrë. Pse kjo fyll latonit është ma i përdorin edhe ma karakteristik për malsi. Po, mund të thëmë edhe për Shqiptarë dhe rysë, këta e përdorin për shumë dhe zona, krejt zona e masivit bjeshkor të Alpeve Shqiptare, të bjeshkve nëmë. Se ke kavalist, ke filtart mrekullueshëm, edhe në zonë të rrugovës, edhe në zonë të
kabashit në zonë të, jo, në vërtet në zonë, po dhe në kabashke, po ke në, në Krasnici, në Gash, zona kërita tjetër pojës, në Hasku, këtën, për shembull, këtë të nëritet, por duhet të thëmë këta, po thuaj gjdo shpinë malësie, ka pa një filtar, një felagji, gati gjdo shpinë malësie, edhe gati gjdo shpinë malësie, ka pas një filtr ujton, të trashigun, të cilin e rua me shumë dashuri, edhe me shumë respekt ndaj një para ardhës i cili ashtë kënë filtar i njoftun. Për shembull, kë fyllimi ndonë se ashtë më i vjetër se 200 vjetë. Por, mrekullisht, ashtë i intonume, kam përbu në organo, shkollë muzikore. Këto vrima, të rumbullakta, apo edhe eliptike, varsisht nga mjeshti i cili i ka përpunua, janë aqë me sakcite intonume, sa që ashtë e pabesueshme, para 200 e ma shumë vjeç, për shembull, si ka muj me u intonua aqë. Me një sakci, me një sakci të prafërt se për sakcin e tonalitetit do të thëmë diçka më avon. Për shembull, ky fyll, ka si vjetër, sa ka pësua lëndime, sa për shembull është mbajt në brez të çobanit, sa i ka ra bariu, kupton, sa ka kënë bylbyl me breza, sa njerës e kanë dëgjua, sa mëngjeze, sa muzguj, kupton, është interpretua, është një mrekulli, prap, jo se jam, os t'jem posesiv, pëse janë unë filtar, por fylli thëmë, është instrumenti kryesor, edhe instrumenti majtë shpesht, dhe me thënë, në mëllësi. Kavali, është instrument kryesisht baritor, por, përdoret edhe në përcjellën e valavit, përdoret edhe në përcjellën e këngëvit, përdoret edhe një instrumentime orkestrale, me variacione të ndryshme, me gjatësi të ndryshme, varsisht nga nevoja e tonalitetit, apo e vijës muzikore, apo e dinamizmit të interpretimit, për shemë, kur është valja në pyetje, atër du të me ka një fyllë më i vogël, i cili lip një kapacitet më të vogël, dhe fërmër që me ka më një dinamizm, një shpejtësi, që me mujtë me e përcjellë me saksi, sinkopat e lekërcimet e grupit të valeve. Kështu që etnomuzikologët, matë njoftën, lezenat e etnomuzikologjisë kombëtare, Ramadan Sokoli, Piro Misola, Piro Notakovala, vjerën e kaluar, bile dhe mla komplimentele, mla një vullnet të vazhdoj. Të vazhdoj pse? Pra arsye se aqë që monte, ata që ka baj unë e interpretoj unë. Në aqë nivel asë në aqë. Atër unë thaqë, i thaqë vetë vetës, pse, kur ky, si jetë një muzikolog, thëmë, ndoshta, me ta matëm lejtë të kombit, kur me kaqë respekt dhe me konsiderata shprejtë ndaj me të interprimit, pse unë mos me vazhdua. Dihet, se kjo veprimtari është jo fitim pruse. Por, krejt kjo veprimtari, do me thënë, e vetë në kulturën përgjësia, jo fitim pruse, jo profitabile. Por anë një diqka e fort, edhe me e fort si e forta, aja është pasioni, dëshira, do më thënë, hobi i njerëzve të merren me këtë punë. Atër është aty, aja është nxjeshur edhe me një ndërgjegjësi, edhe një përgjegjësi për ruajtjen dhe kultivimin etnokulturës, konkretisht, të instrumentave të popullore. Kur ke fjalla për saktësinë e këtyne instrumenteve, apo të kavalit, edhe po që se të shqyrtohen, apo të maten, të kontrolohen me mjetët e posaçme, qoftë në përmasat e tytave, apo të maten me tonimetr, të gjitha frekuencat dhe përcaktimet me herce, apo me cent, raportet me zmrimet, letingujve, prap se prap, nga diagramet e holësishme apo pasyrat e shifrëve të matematikore, edhe akustike, nuk mund të nxirren përfundime të prera rreth strukturës së shkallëve të kavalit apo të fejve se ato mbaren pej shumë faktorëve, pej prodhuesit,
pej vrimavet, pej malsiet, edhe pej mungeses apo pamundësis të përcaktimit të një saktësiet të përpikt. Kështu që këta instrumenta, edhe pse dikush thot se ndoshta kanë një mungësi, nuk është jo mungësi, se në qofë se është në pyetje saktësia ideale, ajo nuk ekziston. Këta instrumenta, pse janë ndoshta kaqë të vjetër? Ndoshta dikush i trajton, u kam për raste në festivale, me pa një trajtim, pak edhe më fenduës. Ba, onë, ba, filtari, thjeshtë duke vjetëre, para muzikore, stradasht, kupton. Por kam për aqë komplimente, unë edhe të gjithë filtartë, për shumë, saqi, jam përbush me knasësi, kur të qmon e të respekton si virtuos, si interpretuos të një instrumentit popullor që lindë nga tre vajote, edhe shkon, edhe paracitet në kulmin botëror, të më thanë, meni përcjelje me shumë vëmendje, për shembull, e për mes edhe një festival internacional në Gjermani i Kurkjeve, me besën 600 vjetori i vazhimit qift të Gjermant. Edhe aty, ite edhe instrumentime, përcjelje muzikore, të pika vetë, ishin 14 përfaqësues të kombëve vetë, botërore, Manfred Stingel, etnomuzikolog, koreografi i ansambli qytetit Gjerman. Edhe, më duke ta ka i kryesori, organizatori kryesori festivalit. A i mua më luti, a e ke problem një minut e gjys, të interpretosh vetëm solo. Me një frëm marje pa ndërprerje. Jo, thëmë. Edhe, unë i raqë, pse? A i do të, edhe a i më tha dua, tha, që opinioni muzikor, tha Gjerman, të shohë, tha, edhe të përjetoj mënyrën e frimmarjes, mënyrën e interpretimit pa ndërprerje. Ja filova, edhe jetova një kureshtje të të prenishmit. Kur është frimmarja në pyetje, kavalli është e ka një karakteristik, me zisë është instrumenti thjeshtë. Organologikisht, shumë i thjeshtë, një tytë, me vrima, pa kur fe piskrët, pa kur fe ndihmeset me përlua tinguj, por instrumenti si instrument a shumë i thjeshtë, por mënyra e interpretimit është mjaft e komplikuar, ndë vërtet, mësimi lyp eksperiencë, lyp empirizm me ardhë dhejtë interpretimi i mirë edhe dhejtë interpretimi i kompletuar për arsye se lyp shumë eksperiencë edhe lyp të mishrohesh me këtë instrument edhe teknika e përdorimit e interpretimit duhet të kaloj në një shprehi, në një dëshirë, në një reakcion. Se këta në instrumenta frymor, labial, këta në instrumenta të shpirtit. Pse të shpirtit? Pse, mirë, i bjen me shpirt, gjdo instrumentit njëri ju. Po kë instrument interpretohet me frym, ashtë labial, me frym. Këtu koordinohet fryma, teknika e frymmarjes, intensiteti i frymës, frymje, në skaj të tytës pa ndërprerje, edhe trilat me gishta, akordimi i melodisë, memoria e melodisë, vijës muzikore, akordimi me intensitet edhe me kapacitet të frymës, të gjitha këto i ka për nevojë kavalli. Do më thënë, ti është kavallisti mirë, duhet të posedosh të gjitha këto veti, do më thënë, të këtë talent të kompletuar. Fillatonin, për shumë, ka 6 vrima. I bihet me bulla, ose me gjysë gishtave, kavallistët më të mirë. Kavalli ka 7, ka 7, do më tha ka një vrim ma shumë, edhe ka një vrim rezerve, ka një vrim për modelimin e frymës, për intonim. Po ashtu edhe, se edhe kjo është kavalla. Këtu kam nga repertorim një diçka pak të këtu një instrumentve, por e kam këtë kryesori, fëllën letonit mësisë. Thash ma parë, Turqit
e quajnë Turkish Kaval. Ashtu e quajnë. Nuk interpretojnë si na. Jemë ma mjeshtër se ata, po janë mjeshtër pa atë i kaluashëm për shamu, për Kaval. Me gjithë se kele Kavalist, shqiptarët mrekulueshëm. Duhet përmendi për shamu një Kavalist të ri, Adnan Aliu, një shqiptarë të mbëllë Macedonia. Bile është mjeshtër i Kavajve. Ashtë një Kavalista, po filtar i pa atë i kaluashëm, një idol imi, një Ymer Nela, nga Mati, i cili e letani i bjen Kavalit interpreton edhe ulheq orkestrin burimore të Matit. I mrekullueshëm, unë si fmi përmes radios frymëzosha me interpretimit dhe me tingujt e tina. Edhe unë kam ba një Kaval unë, se edhe unë i punoj, si pas nevojës simela, si pas nevojët orkestrit, për shembull, një Kaval të një tonalitetit që përdor Ymer Nela. Se është ajza magjik i përmbushun me emocion. Edhe më pëlqen mua jashtë zakonisht. Me gjithë se unë thomë, për shembull, mret për neve malësorëve, edhe për mua, është fylli Latonit, fylli i malësis. Pse i malësis? Pse ky tonalitet është, i ka ashtë një rajt, ka herë e motë në malësi. Edhe këtu, jeton edhe mjeton, si thash në fillim, po thuaj çdo shpije ka pa një kavalist, një fylltar. Këto veglat para muzikore, tash dikush mund të pyesa, por lind pyetja për lashtësin e Kavalit, apo të ti instrumentit. Unë jam kategorik që kur kush, kur një etnomuzikolog, nuk mund aspra fërsisht të përcaktojnë lashtësin e këtë një instrumentit. Pse? Për arsye se instrumentet para muzikor, kupton, atë janë të vjetër sa edhe vetë njeriu. Unë si fmi, apo si bari, në fushën e korites, me shok, filltar, apo fillestar, na kemi provua fej, kavaj, pej një diçka që ka gjenshim në natyrë. Pej një ferret, pej një shtogut, drun shtogut, pej një kalmit. Kështu që, këtu e kem një renditje qysh, si e trajtojnë të muzikologte me famë, qysh boblavet, se këto keme edhe guacat e detit, edhe brit e kafshvet, kupton, të cilët përdoren si bri, si sinjalizim, si përcjellje me pak vrima, si llanje të disa shenjave, kupton, deri te flauta, se këtu kem instrument frymor të zhvilluar modern, për shembull është oboa, saksafoni, klarineti, flauta, gjithë këto, veç si pararendës ty në instrumenteve modern i kem këta para muzikore, deri kalojmë për instrumentat mirëfilt, aerofon, për shembull, fylli si shtam Latonit, kavajt, e tipe të ndryshëm, kom këtu për shembull edhe një duduk një jermen edhe kam një flaut panit nga Bolivia. Pse e panit? Pse legenda e panit lindë në trojët shqiptare. E dini legendën e panit. E le fylli i panit një kryes e cila ndoshta meditative, ndoshta spohytash me marë kohjuve tas emisionit, por për shembull edhe sot e përdorin shumë popujt botës, pain flute, flauta e panit. E dihet se legenda e panit e ka prejardhë nga trojet shqiptare. Këta instrument frymor, mund të thomë, Kavali, është shumë i përdorshëm, se si thash, është instrument i shpirtit. Është mjaft i shtirë me interpretua. Lyp një tektik veçantë. Në qofë se jenë dhe akord, unë do të bajnë një improvizim të shkurtër me Kavalat.
Duata i bie pak fillet letonit. Edhe pak të spjegoj këtë teknikë në interpretimit. Kjo tyt e thjesht duhet të vendoset kryesisht në anën e majt me kefrima, ku e thehet në buz të tytës, në brefsi të tytës, fryma, edhe ajo frym prolon tingullin, i cili kultivohet me lujtjen, me levizjen e gishtëve të në përvrima. Teknika e frymëmarrjes a shumë e komplikuar, edhe lyp shumë kohë me e zotësua. Bilja është e çuditshme dhe mrekullueshme pse kavalisti ata që janë mjeshtër, i brëzan frymë, i thonë. Edhe i bjen pa ndërprerje. Se çdo instrument frymor, po thuaj, lyp një pauzë, e pushë mushnit me ajrë edhe me vazhdoj interpretimin. Por kjo teknik e hershme është shumë interesant edhe po e spigoj. Këtu, fillimisht i herë, njeri filltari brezen frymë, mbush mushnit me frymë. Edhe fillon me i ra, atëherna, i kalon frymën në bulshi, edhe blokon frymën me fund në gjuhës. Kështu që këtë rezervuar këtu e përdorë për prolim të tingullit pa ndërprerje derisa të marsh për sri frymë për hundet. Moshnivet edhe ashtu shkon ai cirkulim. Do më thanë një pak, një pauze shkurtër të cilin e shfrytëzon këtë kapacitet të rezervuarit, kupton, merr frymërisht, edhe kështu me një vazhdimësi, domethënë, me një kontinuitet interpreton pa ndërprerje. Oh!
ashtu me radhë. Mirë, këta kjenë këtë dhe më thënë këtë, fili kavali i mërësis, apë fili atonit, edhe kavali i më i mathë, ka shumë këtu instrumentirë, ndoshta edhe pas reagimin tuaj, kur interpretoj pse i pshili synët, kryesisht fellaxhit, interpretojnë me synët të mbyllur. Unë, edhe tjertë me cilët kom biseduar, për shembull, e spjegojnë me një diçka shumë të thjeshtë, edhe shumë të natyrshme. Instrument i shpirtit labial, me përardhje baritore, të thonë, të fillit mësis, mirë, kë ka përardhje paramuzikore. Se, e dim se në shkomin e kuqë, afër kufinit me Hercegovinë, janë gjetë disa instrument paramuzikor pej ashtit të lis, egrë, me disa vrima, ndoshta në stratumin 32-34, etnë muzikolog të thonë që kanë një vjetërsi pej 22.000 vjeç ndoshta. Me gjithë se, prapë, unë thomë që kur kush nuk mund të puhoj se ka një lashtësi, se të gjithë të instrument paramuzikor vinë nga pelgu i lashtësisë. Në Gjermani, etnë muzikolog të thoshin që kem një fyll apo kem një fyll zjetun me gërmime arkeologike, i cilë është i vjetër 32, 35 dhe 36.000 vjetë. I punon pej sqepit të lejlekut, pikun me dyllë qilën vrimat. Për shambu. Kjo lashtësia, por, unë tha që lepar, unë si fmi, kam punua edhe kam interpretua në mënyrën paramuzikore. Kështu që aty nuk mund të bajmë për shembull një ndarje apo një pohim për një lashtësi të caktuar. Kupton? Apo kategorikisht. E, pse fellaxhiu apo kavallisti interpreton një pjesë të madhe me sy të mbyllur? Për arsye se koncentrohet. Lyp koncentrim të plot. Teknikës firmarjes, trilavit, apo melizmave të ciltep me gishta, vinë melodike, tempon muzikor, edhe mbi të gjitha prijetimi, emocioni, prijetimi i vetë interpretuosit në atë ambient, ku lindi instrumenti edhe ku është interpretua. E ato janë pjesët ambientale, bjeshkët, malet, livalet, natyran përgjësi, me krejt ato fenomene të cilat i ceka unë fillim kur më shtruat pyetjen si a filluat ju, edhe qka kjenë këto do më thanë, këto ngacmimet a këto motivet kryesore të cilat më banë mua të interpretoj këtë instrument edhe të merëm me instrument. Këta do më thanë, është se me shumë instrumentistë kom bisedua në lidhje me këtë temë. Qka kemi ma të thomë për këta instrumente? I ceka vetëm shkurtimisht, një introduksion, që është instrumenteve të paramuzikorë, derite flauta. Me fej, me kavaj. Kavalit në disa zonat trevojt shqiptari, thonë dhe gjur e le kaba. Ka shumë emërtime, por u prapë e përsis që fylli është etimologia e fyllit, është shqip, nga fylli, nga vetë natyra e zanit të tingullit që provon. Fylli, elepse, është i thjesht, por mjaft i ndërlikuar për interpretim. Hynë në përdorim të gjitha këtyne veprimtarive që i ceka, në këndime, në instrumentime, në orkestrime, në përcile valesh, edhe pse nuk ka një intonim të përfilt, atë shumë i përdoruashëm për të gjitha këto veprime. Edhe ka jetua edhe mbijetua, fatmirësisht. Ka edhe këtu në malësi kavallista,
fylltar të mirë, është për shembull një Vasë Memçaj, i ri i cili me vërtet e donë kavallin, edhe ka përparuar shumë, atër, Agron Plumaj, ka shumë e shumë tjerë, të cilët një kohë, para disa dekadash, i bishim duet me Nikolnik Prelej, të cili është njëkosisht e instrumentist i shkëllqyëshëm. Kështu që kemi shumë hala, por nuk është një interesim për këtë loj, për këta loj instrumentash. Unë dua të thëmë këta. E lepse ndoshta, dikush e trajton si demode, ose për shemull e trajton si një diçka muzeore. Neve sot jem në Muzeumin Etnografik të Mëlsis, ku e ka vendin kë fyll të vendoset në mënyrë si që ka është i fnivjesej. Por kë fyll është i zjall, jeton edhe mbjeton edhe interpretohet me këtë fyll, në orkestrina populore, në festivale, në festa familjare, fyll për qef, në orkestrina, edhe në ambjente si bari, edhe zhenë përdërimin e vetë, edhe në kombinime muzikore, edhe me organo, edhe me këndime të mrekullueshme. Për shembull, kam pas rast edhe nderë të interpretoj edhe të përcjelli këngë të Liris dhe Dvukaj, të Gjustes Vulaj, me zera tyne të mrekullueshme, për shembull, edhe me një tonalitet të jashtëzakonshëm, megjithse, thëmë edhe këta, për shembull, këta mund të hynë në një përdorim edhe në kombinime edhe në aranjmane muzikore moderne. Se për shembull, unë, jo vetëm unë, por shumë njerëz që kam tije, kur shprehin një knaqësi, kur e ndëgjojnë një melodi instrumentale, apo dhe një këngë, e cila ka një pjesë etno në atë përberin e vetë, në atë vinë muzikore, me një instrument tradicional popullor, e konkretisht me instrument formor. U jam shahit, për shembull, në Eurovision 2-3 herë kam pa, për shembull, kënga fitimtare është kënga e cila ka pa kavallin e fyllin si introduksion muzikor apo një pauzë, për shembull, vetëm për varje. Kështu që këta tinguj, këto jone, kaq magjike, kaq interesant, e kanë vendin edhe duhet të kenë vendin e vetë. Edhe shijen e vetë, se për shembull, me një pak, me një pjesë në vinë melodike, ja jep një vull komtare, apo zonale, një melodi, një instrumentimi, për shembull, edhe një shije. Edhe aty është një diçka që është edhe piksinimi ynë, edhe juve se televizor, se kam shumë respekt ndaj televizorit bëjnë, veçantisht për të mirë, për të zitha veprimet tuaja edhe emisionet, por konkretisht për ruajtjen dhe trashëgimin dhe kontributin në ruajtjen e etnokulturës Mëlsis, se vetë janë pjesë e etnokulturës muzikore, folklorike. Kështu që këta instrumenta e kanë vendin, duhet edhe ma shumë me zjetë edhe me pas vendin e vetë, edhe në kompozime moderne. Unë për shumë dhe kam një plan, kam paftes me shku në Turqis, kam hala ko, kam një plan me një doktor, profesor, me një Mark Ljullin në Akademinë e Tiranës, me bani bashkëpunim, se mjeshtë edhe pasionist, edhe e do në fyllin. Me gjithë se jam ndoshtë edhe i moshuar, por jam pasionant, edhe dua të bajnë një diçka që atë sa mund i vetë, se e kam kapacitetin unë, të ja vazhdoj jetën, edhe jam gjithë mund i gatshim me imësuat rritë. Kem arrit dy herë me Besën, me i cilë për shumëll 5 kavalista në skenë, edhe në vitoj, edhe në 5 në vitorin e e festimit në drish. Po këthejmë prapë të interpretimi edhe të teknika e interpretimit edhe të mbyllja e syvet, se pash një koreshti të kju, ajo mbyllja e syvet është aj përjetim i instrumentimit, ajo është një liri shpirtërore edhe një kreatyr e interpretuosit, e cila ndoshta ka edhe një karakteristik të meditimit, ndoshta, ndonëse të meditimit transcendental, se përsëri, edhe përfundoj, ky instrument vjen nga malet, lindi nga malet, u ruajt
me mileniume, edhe me shekuj në malje e në shtëpia, ruhet edhe sot si kujtim familjar, por edhe sot ka instrumentist, ka kavallist, ka edhe tri të cilët e duen, edhe preferoj, edhe jo vetëm se preferoj, por dua edhe kërkoj, ftoj të rrit të merren me instrumente firmore, me të gjitha instrumentet, se po e përsëris, më falni, për shembull, malësia është aqë pasun, me instrumenta të gjitha gjinivet, edhe me instrumentist shkëlqyeshëm, të gjitha gjinivet, se dim me këngëtare këngëtare, edhe në rrafshin këngëtar dhe internacional. Kështu që këtë vlerë, këtë thesar, këtë kasë të qëmoshën, etnomuzikor dhe folklorik, e preferoj edhe alëruosit e dashamir të miste folklorit të përkrahin edhe vetë instrumentistat, edhe vetë folkloristat të merën edhe mos t'i lanë këto vegla të shkojnë në tizan kjo pluhuri, apo dhe më thanë këto rebeshet e rëmujt e tehnourbane, moderne, por t'jetojnë e të mbjetojnë edhe të shkëlqejnë edhe në brezni të reja edhe në të ardhmen, si kanë shkëlqyë me shekuj, me dekada, me shekuj, me milinume, në malësi, në malësin tonë.